Okay. Kryesisht, ato të paktën kemi evidentuar ne, po mund të ketë edhe të tjera. Pra jugu është ajo që ka patur shqetësime, e kanë fjalën kur kanë qenë rastet që kanë rastet nga kanë qenë rastet që kanë marrë në telefon. Tirana dhe jugu i Shqipërisë. Cili vendi? Për... Se fosë të dërmiju... Lor Sarantë, po të... Në ditë me thënë të pagush shotelin me 5 dhe? Përgjësisht, tani nuk mund të bëjmë një paragjykim se ajo është... Po dakord, si gripi. Do me thënë, dikush mund tjetë me kolari, por kur takon dikë me gripe, zë gripi. Dhe kjo është diçka që në gjitë, nuk është se është faj... Jo, jo, qartë, po... Tani zë të japim më dorë njëzve, ne, u pa puna. Po e kam fjallën, jugu, dërmiju, ka patur? Edhe aty kemi pas raste. Edhe raste në dërmi. Nuk përjashtim të zonat e tjera. Po mirë, po kjo larja e çerçave gjithkohon, se tani duhet ta themi ne. Me 90 gradë thuat ato të bardhët. Po. Do të thënë janë pastërtorë. Nuk mund të them se niveli i higjienës është i ulët në Shqipëri, pak të nuk mendoj që mund të jemi ndër vendet më me higjienë më të lartë për mbajtjen e dhomës. Por fatkeqësisht si thash, ajo vjen dhe stacionohet në një dhomë. Mund gjithë edhe prizat e elektrike të dhomës. Po nëse i lanë pra çerçafet, janë ato çerçafet e bardha, për shkakun që i vlojnë apo i lajmë 90 gradë sërish, streha, ka imunitet çimka? Streha kryesore këtyre janë te gelat e dyshekut ose vendet të fsheta, mund të penetrojnë dhe brenda në dyshek. Dhe prandaj bëhet e vështirë, nuk është problemi te çerçafi. Megjithatë ka dhe zgjidhje parandaluese, për shembull ka dhe mbulesa çerçafësh antiparazitare që nuk i lejon të stacionohen aty për të kryojnë një koloni. Endri, kur të marri në telefon, zakonisht nga çfarë e pret telefonatën? Pra cili është rasti më i zakonshëm që e di që janë duke ju telefonuar? Tashmë nuk po di dhe unë cili është rasti. Ka shumë janë bërë. Ka një mori të ndryshme problematike që të brejtësit, që të furtaret që quen ndryshme, ose e buburreci në zëtsis në gjyrë kafë. Pa. Që jetë në shpejt... Edhe brejtësit, dhe, ja? Po, pa tjetër. Jemi bërden e tashmë metropolit, dhe si shdo metropoli botës, dhe ne kemi brejtësit tanë. Edhe në përmasat të më dha, unë kam parë brejtës dhe për tira, sa një masë. Nuk është ndë një habi. Po. Ka pasta edhe këto, mizat e zakonçme, fleturuse, mizat e zezë e shpis, mushkonja. Për mushkojnë, tani ndalime pak të këtë mushkojnë, sepse këtë periud jemi pickuar nuk di se sa shumë, dhe bëthë në një javë në është dukur si ku kemi një sezon që kemi kaluar me mushkojnë. Si dhe a bëjmë? Si dhe a bëjmë? A ka vërtet metoda alternative që i lërgojnë mushkojnë? Në këtë moment që flasim, nuk ka një metodë përfundimtare për trajtimin e mushkonjave, në kuptimin që të ketë një efekt shumë afatgjatë, që të jemi të sinqertë. Efektet me trajtimet aktuale janë të kufizuara, mund të jemi dy.